Në zgjedhjet e parakoshme parlamentare që u mbajtën dje, BMRO DPM fitoi 452.709 vota, ndërsa LSDM 436.469 ose 16.240 më shumë për koalicionin qeveritar sesa për koalicionin e LSDM-s. BDI fitoi 86.812 vota, BESA 57.927 dhe koalicioni Alianca për Shqiptare 35.091 vota, ndërsa PDSH 31.017 vota. Koalicioni VMR për Maqedonin fitoi 24.429 vota, koalicioni për ndryshime dhe drejtësi, bloku i tret, 10.083 vota dhe opcioni i ri politik, partia e majta, 12.119 vota. Këto janë rezultatet preliminare nga të dhënat e përpunuara nga vendvotimet në të 6 njësitë zgjedhore, pa votat e diasporës. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve lajmëroi se sot do e tregoj numrin e mandateve të fituara për deputet. Mbrëm në Shkup festonin antarët dhe simpatizuesit e VMRO DPM-s edhe ato të LSDM-s, ndërsa liderët e dy partive shpallën fitore. Në drejtimin e tij para simpatizantëve të mbledhur para qeverisë, lideri i LSDM-s Zoran Zaev tha se regjimi ra, ndërsa lideri i VMRO DPM-s në konferencën për Shqip shpalli fitoren e 10 të partisë së tij. Këshilli i qytetit të Shkupit sot në orën 11 do të mbajë një mbledhje komemorative për këngëtaren dhe humanistën dhe këshilltaren në qytetin e Shkupit Esma Rexhepova Teodosievska, e cila ndroi jetë pas një sëmundje të rëndë në moshën 73 vjeçare. Në sallën e këshillit do të hapet libër i Ziz, edhe pse në mbar botë njihej mbretëresha e muzikës rome, ajo në shtator të vitit 2013 u ndërua me titullin Artiste Kombëtare e Republikës së Maqedonisë.